Ja, do ti. Po. Jep dorëçen, mos shfrytëzo votat e krimit për të ndënë kryet parlamentit. Do t'ja përgjigjen tani. Dikur ishin armiq në politik. Akuzat për njëri tjetrin i kishin të përditshme. Tashti Ilir Meta e Sali Berisha duket si kur janë pajtuar, por njëri dhe tjetri ka një armik të përbashkët që është Edi Rama, kryeministri aktual. Kur? Base për inat të këti të fundit, Berisha tha se do t'ja mbështes një Anis Metës, anis se nuk pati një ujdi para prake për të. Unë vlerësoj edhe qëndrimin e partisë Liris për referendumet. Pse? Kushtetuta ka humbur sensin e saj me marrjen e të gjitha pushteteve nga Edi Rama. I kthyeri në PD tha se pret që nisma për referendum mund të ndihmojë në siç tha largimin e Ramës një ditë më parë. Pas largimit të kësaj qeverie, natyrisht detyra më themelore është përgatitja e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Ditë më parë Ilir Meta tha se me partinë e tij të Liris do të bëjë të mundur ligjin për referendumet që mungon aktualisht në Shqipëri. Kjo, sipas tij, do të ishte një instrument që i jepet popullit për të ndëshkuar politikanët dhe për ta bërë atë të lirë nga kontrolli, siç tha, patronazhistëve.